Tiraqan, nga Gram, jetojnë, punojnë në Tiranë. Për hir të vërtetës, ndjejmë shumë gjëra të përbashkëta. Do thoni ju për çfarë ndjen ti nga ti? Po më shumë kam ndet me Skrapalin, kështu që kjo është edhe një nga arsyet që pastaj edhe nga fshati Burri, nuk pastaj edhe nga fshati Burri. Po kjo është e vërtetë. Në fakt, kur diskutuam dhe biseduam me profesorin për të pranuar që të kandidonte për Lëvizjen Socialiste për Integrim, për hir të vërtetës ishte një vlerësim që profesori na e dha ne. Jo se kemi atë arsyet apo gjërat e tjera, sepse nuk është vetëm profesori, por profesori ishte një element për të cilin kishim nevoj, jo vetëm në si Lëvizje Socialiste për Integrim, por dhe vetë për t'i dhënë qytetit Gramshit disa element të tjerë që ka nevoj për t'i njohur, jo vetëm jeta politike, por edhe shoqëria, edhe mediat e shumë e shumë të tjerë. Dhe në fakt, kur diskutuam edhe me Adin për profesorin, ishte ideja që kush është Ladi, sepse ne në shumicën e rasteve fokusohemi, sidomos unë fokusohemi këtë rinj, dhe në fakt është gjë shumë e mirë, por gjithë ky brez të rinj dhe trejash, gjithë ky brez djemsh dhe vajzash, siç e tha dhe Eda, kanë kaluar në duart e profesorit si mësues i matematikës. Dhe të paktën unë për veten time mësuesin e matematikës e kam pas njeriu më të dashur timin, për shkak sepse ka qenë një moment, po themi, është ai emocioni që krijon nxënësi me mësuesin, është ajo lidhja. Dhe fakt matematika, unë besoj shumë me matematika, për hir të vërtetës. Nuk jam shumë me shkencave shoqërore, edhe pse merrem me shkenca politike dhe shkenca shoqërore dhe zanati im, por unë besoj shumë tek matematika, sepse matematika, saktësia e matematikës, ashtu siç gjen mënyra dhe rrugë të ndryshme për zgjidhur problemet e matematikës, ashtu zgjidhen dhe problemet e jetës në mënyra dhe në metodologji të ndryshme. Pra një njeri që merret me matematikë, saq është racional në zgjidhjen e problematikave e problemeve, ashtu është edhe racional në zgjidhjen e problematikave të shoqërisë tonë. Dhe jam shumë mirënjohëse profesorit që pranoi të kandidojë në listën e Lëvizjes Socialiste për Integrim, sepse në fund fundit profesori ka një karrierë të ndërtuar profesionale. Nuk po them politike, sepse politike të gjithë ne e ndërtojmë në bazë të angazhimeve tona shoqërore, ka një karrierë profesionale, akademike, që për hir të vërtetës sot çdo ditë dhe më shumë po rallohen këto struktura dhe këta profesionist cilësor, sidomos në sistemin arsimor dhe në ato universitar. Pra, po fillojmë drejt, po bëhet specien zhdukje profesor në universitetet tona. Dhe unë profesor t'jam mirënjohëse, dhe t'jam mirënjohëse në emër të gjithë Lëvizjes Socialiste për Integrim, që ju pranuat të kandidoni me listën tonë. Dhe për të vazhduar pastaj kësaj miri, në dy brezat të ndryshme, pra po themi qoftë një brez i cili ka qëndruar dhe ka shërbyer dhe ka edukuar me brezat të tërë, ashtu si tek kësaj miri, i cili do këtë qënë zënës i profesorit, por ka ikur, ka studuar jashtë shtetit dhe është kthyer në Shqipëri. Dhe jo vetëm është kthyer në Shqipëri, por vazhdon të japish investimin e ti për të ndihmuar bizneset të ndryshme, për të ndihmuar me konsulenca, projekte të ndryshme, gjë që sot në Shqipëri janë shumë të domosdoshme. Tek vija nga Belçi tani për në Gramsh, e shikoja një bukuri natyrore shumë të mirë, ashtu si kurse nga një herë edhe këthehen në momente emocionale, por shikon pastaj që bashkarisht me to në atë natyrën e bukur të gjelbërt edhe të pranverës, bashkangjiten edhe çati shtëpish të rrënuara, shtëpi të braktisura, rrugë të braktisura, fshatra të braktisura, që kanë ardhur për shkak të shpopullimit. Dhe një nga sfidat tona kryesore është rikthimi të rinjve dhe trejave. Shumë veta do thonë, po çfarë do bëjmë në Gramsh, se Gramshi është një xhep, Gramshi nuk ofron asgjë. Dhe në fakt, në momentin e parë të gjithë unë njoh shumë të rinj dhe treja nga Gramshi që punojnë në call center në Tiranë, apo punojnë nëpër bizneset e Tiranës, dhe pjesën më të madhe të pagës tyre e paguajnë qira, shtëpie, drita, ujë, taksa, dhe e kanë të pamundur më pas që qoftë edhe të krijojnë një jetë ekonomike të stabilizuar në Tiranë, sepse jeta në Tiranë është shumë e shtrenjtë për shkak të taksave, për shkak të standardit të jetesës, i cili është shumë i ulët si standardi jetese, por është shumë i shtrenjtë në çmimet e saj. Unë dua të them që atë që tha Eda, që nuk ka rëndësi renditja, është e vërtetë që nuk ka rëndësi renditja, por unë jam e bindur që profesor Ladi do të jetë përfaqësues në parlamentin shqiptar nga Gramshi dhe do të jetë me votat e gramshiakëve, por ajo që mendoj, edhe pse Sajmiri është i 14-ti në listë, nuk ka të bëjë me
renditjen, po ka të bëj me angazhimin e Sajmirit, sepse çështja e mandateve, po themi, dhe kodi zgjedhor na jep shanset dhe mundësit të gjithve për të qenë pjesë e strukturës, sepse në fakt Edi Rama e bëri kodin zgjedhor se mendoi që mund dëmton të opozitën, por kodi zgjedhor ka favorizuar Lëvizjen Socialiste për Integrim, e cila ka 153 kandidat, të cilët kanë shanset dhe mundësit për të rrequr vota, të cilat kanë qenë të pamundura ti të rrëqnim ne vetëm me logon e LSI-së. Pra janë kandidat të cilët përfshihen me kapacitetet e tyre, me rritjen e tyre personale, me angazhimet shëndet, me angazhimet e tyre, të cilat sjellin sjellin, po themi, jo vetëm vota të tjera që janë jashtë asaj, por sjellin edhe impenjimin dhe angazhimin e shumë vlerave të shoqërisë për cilat sot ne kemi nevojë. Unë ju falenderoj dhe ju jam shumë mirënjohëse dhe profesor, vërtet të jam mirënjohëse, sepse nga një herë në momente të tila moshan thot që pse duhet të riskoj, por unë të vlerësoj për guximin, por në radhë parë të vlerësoj për forcën dhe kurajën që më jep mua në këtë betejë që duket si betejë e vështirë, por në fakt është betejë e fituar, sepse angazhimi dhe mendosh që në qytetin e Gramshit, ku pjesa më e madhe e trive dhe trejave janë larguar, të kesh këtë brez këtu, të kesh këtë suport madh, dhe ka një gjë shumë të mirë që ne nuk importojmë nga qytetet e tjera, por i kemi të gjithë biotonët njerëzitan, kështu që kjo është një fitore madhe dhe unë e quaj betejën të fituar në gjithë këtë histori, sepse dhe ajo që është më e rëndësishme, profesor, ne nuk do ta kthejmë më kokën pas. Ne do të ecim përpara, ne do të luftojmë për të rinjt, për trejat, për fëmijët e familjeve shqiptare, dhe në kuadrin e programit Lëvizje Socialiste për Integrim, 5 prioritetet tona janë kryesore, dhe ne kur kemi diskutuar edhe atë 1% për bizneset për ta çuar në buxhetin e arsimit, ka qenë edhe një ndihmëse jotja e cila na nxite që ta vendosim në 5 prioritetet tona, sepse në kohën që keni drejtuar fakultetin tuaj, në bazë të këtij projekti keni punuar me projektet me biznese të cilët kanë subvencionuar fakultetin tuaj dhe i kanë dhënë shanse mundësit për të pasur një cilësi dhe standard shumë të mirë, jo vetëm të studentëve, por edhe për të prodhuar kuadro me një nivel të lartë profesional, gjë që i shërben bizneseve tona. Ja të flasi dhe profesori. Të që unë të falenderoj shumë për gjitha të fjallë të mira që the, edhe të Edlira edhe të Adit. Ju falenderoj do me thënë fjallë pa mas të mira. Këto fjallë të mira të bëjnjë të ndjesh ke pozitivitet brenda vete. Energji pozitive. Të ndjesh edhe optimist. Mos harrova të energjin që na ke dhënë ti ne. Nëse unë e kam fjallën për vete këtu. Do me thënë, djejmë shumë, i mbushu me pozitivitet, i mbushu me optimizm, dhe shpresoj që optimizm të kurorizohet më pas. Për irë të vërtetës, do me thënë, ju thatë shumë fjallë të mira për mua, por këto fjallë të mira për mua nuk i takojnë vetë mua. I takojnë dhe kolektive ku unë kam punuar dhe kam jetuar. Kam patur një fatë madhë, në çdo rast kam qenë mes kolegësh profesionistë të vërtetë. Edhe kur jenë mes kolegës, keq jep, keq merë. Unë kam marë shumë, jam rritu profesionalisht. Gjemë dhe mirë që jam rritu profesionalisht. E pranova këtë kandidim me një ide edhe me një objektiv edhe me një dëshirë të madhe që të kontriboj dhe unë për Gramshi. Gramshi ka patur sa probleme nga e majta e popullsisë. Gjithmonë jemi përfaqësuar me njerëz që ju e thatë Gramshak bio, edhe unë po e përdor atë term. Edhe për këtë arsye mora vendimin që unë të bashkëngjitem këtij programi, kësaj lëvizje, kësaj partie më sakt, për të bërë më të mirën të mundshme. Unë shpresoj shumë, jam besim plot që bazë datës 25 prill, u emocionova? Jo, bazë datës 25 prill do të jemi më të fortë se sa jemi sot. Pse do jemi më të fortë? Po të cilë shqipimi, do me thënë, unë këtu jam me i madhi të gjithve. Dhe të gjithë të rinjë, të gjithë energjik, të gjithë të paparë. Këta t'japin më shumë shpresa, energji, t'japin... Edhe motiv. Motiv për të punuar edhe më fortë. Këta që unë dojë thoja dy lafe, por së pari duhet bëj një korrigjim të kjo. Ju thatë, Gramshi s'ka qafron, gabim. Gramshi ka qafron shumë, në falë, në duke, po ka qafron shumë.
paritë të vërtetës tu në Gransh ka ca dhurata natyrora, ose dhurata të Zotit të quash, të cilat momentalisht janë të pa shfrytëzuara. Unë mund t'i rendis shpejt e shpejt, është ujvarjes së Tirës një perle vërtet. Është burimet e kërpicës që po të kishe një rrugë atje, nuk ka të krahasuar me ndonjë vend tjetër që ka goxha emër, Tazam, ujtëftot e Tepelenës. Kemi qenë të gjithë ujtëftot e Tepelenës, por burimet e kërpicës janë fare fantastike. Ka vende pika turistike, si që është për shembull Teqeja e Shëmbërdhenjit, që i thonë Teqeja Dushku, që i thonë në Kukur, Rovja e Kukurit, që janë pika turistike të papara. Kemi liqenin e zi që përveç se është pikë turistike, ka dhe vlera kurative. Kemi këtemat dy kala, një këte dhe një këte, një në Sulove dhe një në Vërç, të pa eksploruara, të pa njohura, që mund të kthejnë dhe ato në burime, atraksione në burime turistike shumë të mira. Kemi kanionet e Holtës që tash i ka filluar të bëhet popularizohet që këtë të bëhet e njohur. Të gjitha këto, e të tjera si këto, janë të pashfryzuar vetëm për një arsye, zonja Kryemalli. Gramsci është lënë pas dore në një aspekt shumë të rëndësishëm. Infrastruktura rrugore këtu është skandal i vërtet. Gramsci ka patur para riorganizimit të pushtetit lokal një bashki dhe 9 komuna, tash 9 qendra administrative. Vetëm 2 qendra administrative lidhe me rrugat urbanistike, si askund tjetër në vend në Shqipëri. Në çdo zonë tjetër të Shqipërisë, së paku qendrat administrative janë të lidhura me rrugat urbanistike. Dhe në fakt kjo është një nga problemet, bile se fshati Grabovës nuk votoi për shkak të rrugës. Dhe vazhdon të jetë sepse është një nga zonat më të bukura me një pyll të jashtëzakonshëm Parisi vot. Po që ka një fikish të vitit 1414. Sepse kjo pra është ajo që thamë ne edhe pak më përpara, nuk ka çfarë ofron. Është infrastruktura, është metodologjia, është politika që janë përdorur të mos ofrojë gjë Gramsci. Sepse këto që thatë ju profesor, nuk i di njerëj. Ne dhe i dim vetë Gramsciotët, por Gramsciotët nëse nuk do të flasim për to, nëse nuk do të reagojmë për to, nëse Gramsciotët do të flasim vetëm thjesht për të ikur nga Shqipëria, për të ikur nga Tirana, normal që nuk do të njohë njëri, normal që ne nuk do të krenohemi as me kisha në Grabov, nuk do të krenohemi as me kanionet e Oltës, nuk do të krenohemi as me pyjet e Grabovës, nuk do të krenohemi me asë gjë, asë me liqenin e zi, pra janë shumë gjëra. Unë i kam shkelur se kemi qënë me të gjithë grupin në LSI-së, kemi shkelur në gjitha komunat, të gjitha ndë, dhe... Te ujvare së tjesë nuk pas këmi qënë të duket. Jo, nuk kam qënë të ujvare së tjesë. Te burime të kërpicës jo prap. Nuk ma kanë... Edhe të të gjithë duskut jo. Më kanë quar të banorët, për të takuar banorët, dhe në fakt kemi par një mikpritje tjerë zakonshme, por dhe një varfëri shumë të madhe. Dhe bërja e rrugës do të rrisi mënyrën e televizijës njerëzës, sepse për hirë së vërtetës, infrastruktura, dhe në qytetin e Gramshit, rruga ta krijon mundësin për të ardhur, dhe unë këtu dua të falenderoj për atë ko zotin Edmonda Gjinasto, që ishte drejtor, ishte Ministri Transportit, dhe në atë ko u bërë rruga Cërrik Gramsh, që soli të mundshme sot që Gramshiotët të vinë për një orë në Gramsh. Se ne nga njeri harrojmë gjërat, se kujtojmë se i kanë bërë të tjerat, por harrojmë që ju është marë vota Gramshiotëve nga Rilindasit, 100% dhe kur ka ardhë puna nuk u kanë bërë asgjë. Dhe rrugën Cërrik Gramsh e ka bërë Edmonda Gjinasto, dhe kjo është duam apo s'duam. Të shtojmë dhe një gjë tjetër? Tani është... Më falë të shtojmë dhe një gjë tjetër, më falë, më falë. E kemi për detyrë që këtë rrugën që e kemi sjellë deri në Gramsh, ta çojmë dhe deri në pikat më të mëdha turistike, dhe kjo është detyra e juaja, e Sajmirit, e Adit, e Edës, e gjithë këtyre trive dhe trejave, sepse ashtu si që janë profesionist ekselent në profesionet e tyre, në vëndet e tyre të punës, me atë përgjeshmëri që bëjmë punën, me atë përgjeshmëri ta duan edhe qytetin e tyre, të luftojnë për qytetin e tyre, të luftojnë për vëndin e tyre, sepse në fund fundit, po nuk e bën Gramsciotët Gramshin, nuk ka për ta bërë... Kurkush? Asë njëri tjetër. Jo, desha të stoja një gjepo s'ma leju aty ta thoja, ta thoja në momentës, atere du shtënë. E po do theme dhe unë e fjarës, do bëjnë e një këshusi nga eksperiensa. Gramshi ka 24 orë ujë. E dini ju kur është inauguruar ky... Ujësjellës. Ujësjellës. Në kohën që ka qenë Ilir Meta kryeministër. E po në të do e thoja. E ka 24 ujë. E po tani, do thonë kjo mburët me gjërat e Ilirit. Nuk mburët me këto tjerat që janë i qikë më të vonqë. Se ne po harrojmë këto që janë në këto 4 vite, 5 vite, profesor. Jo ma ato që kanë dodhur 15 vjetë dhe 20 vjetë më përpara. Dhe kjo është problemi që kemi ne me sot me politikën shqiptare. Që ne po dëmtojmë memorien.
dëmtojmë memorien historike, memorien trashëgimisë kulturore, memorien emocionale, memorien familjare, njerëzit po hiqen dhe nuk po kthehen më tek prindrit e tyre, sepse për shkak të financave, për shkak të ekonomisë, martohen, krijojnë familje jashtë dhe nuk kthehen më. Dhe kjo është një nga problemet më të mëdha. Por ajo që është e rëndësishme, ne të fillojmë një herë të krijojmë lidhjen, kontaktin, gjërat, hap pas hapi, sepse duke krijuar infrastrukturën e komunikimit dhe të ardhis, ne do të rrisim edhe mundësinë e punësimit. Sa i mirë, na falë se ne politikanët, unë të paktën, profesionin, kur thonë që e kanë lëvë, ne vetëm flasim, nuk është. Por, pra da ju duham ju profesionistëve që të nëmbani në morsë që t'i fjalët t'i bëjmë vepra. Gjerë rasët ju falenderoj personalisht për mundësin e dhënë, përsa i përket në pështetjes që partia Lëvizja Socialiste për Integrim i jep të rive që kthehen nga jashtë dhe që kanë një vizion për ta implementuar në vendin e tyre. Gjem personalisht, jam me origjinë nga Gramshi, i rritur në Elbasan, ku kam marrë studimet, i diplomuar në Romë për shkenca juridike dhe jam kthyer në Shqipëri para 4 vjetësh, ku jam angazhuar të jap eksperiencën që kam fituar në gjatë viteve të studimit, në implementimin e dhënjes së shërbimeve të konsulencës tekniko-ligjore ndaj bizneseve. Kam pas fatin e mirë të njoh Gramshin në të gjithë aspektet e turizmit malor. I kam shkelur vendet që ju përmendët dhe ju them, siç të gjithë neve dim, që ka një bukuri, siç dhe profesori tha, të pakrahasueshme dhe me pikat e tjera. Dhe rikthehem te biseda e profesorit dhe bashkë siç ju e përmendët, infrastruktura është prioriteti që kjo zonë të rigjej mundësinë e ardhjes të turizmit dhe të shfrytëzimit të mundësive që ka, sepse në këtë mënyrë do japi mundësi të gjithë të rive që shkojnë, shkollohen në Tiranë ose jashtë, të rikthehen ku do kenë bujtinën e tyre, ku do kenë aktivitetin e tyre, ku do kenë supermarketin e tyre, në këtë mënyrë ato gjejnë edhe fabrika e baterive që ka qenë Gramshi. Këtu. Që është një që fakti uzina e baterive. Ajo mund të rikthehet në punë për të bërë uzina e baterive të makinave që prodhohen në Europë. Në Europë prodhohen Chevroleta, BMW, shumë gjëra të tjera, të cilat janë një mundësi fuqie. Është tjetër gjë që ti ke kthyer në qendra, në po themi në gropa të dëmtimit ekologjik të zonës, por rikrijimi i hapësirave të reja dhe faktikisht që ne po shkojmë edhe drejt eliminimit të profesionistëve, se s'ka më dhe profesionistë për të punuar në uzina, në përpunimet industriale, e shumë gjëra tjera. Më falë se të ndërpreva. Pra jo vetëm në kuadrin e turizmit, jo vetëm në kuadrin e bujqësisë. Jo, në kuadrin e turizmit se një mirat sektora. Dakor, por ne kemi mundësi për të ofruar dhe disa gjëra të tjera, përderisa uzina ka infrastrukturën në prodhimit baterive, s'ka pse të mos prodhojnë dhe bateritë e makinave që garanton krijon vende pune, sepse s'ka pse t'ikin vetëm në Maqedoni. Po lexoja një shkrim tani që ishte të monitorit që po thonin fabrikat e përpunimit të vajit të lulediellit po hiqin në Maqedoni. Për shkak sepse këtu janë taksat e larta, çmimet e larta dhe nuk arrin dot të mbajnë biznesin e tyre në punë. Pra çfarë po ndodh? Nëse ne do të ikin dhe ato 2-3 fabrika, vaji Ullirit ka ngelur pa ushitur, edhe pse ka fabrika të tëra të cilat janë pjesë e sistemit, po themi, të prodhimit të Ullirit, të përpunimit vajit të Ullirit dhe ngelen stok. Pra çfarë do të thotë? Do të thotë që ne si shtet, ne si politika, ndërtojmë politika të cilat nuk janë në shërbim as të krijimit të hapësirave të vendeve të punës, as të rritjes së prodhimit brendshëm Made in Albania që e themi ne, por mbi gjitha ne po fokusohemi në shpopullimin e njerëzve, pra një politikë shpopulluese e subvencionuar nga shteti, që unë them që me 25 prill duhet të japim fund, sepse ne na duhet të kthejmë 33-at në Shqipëri, gjë që është kryesor. 500 të rinj janë që punojnë në Malt dhe në Mongoli.